Operacioni Beqizmi u kry me sukses. Konfiskim i makinës luksoze. Jam duke shiju. Jo flet gipa. Së të resin në që Na krime s'mo na ketë me nërë, po me parandalu e parandalojmë. Respekt për, për policinë, kolonel Gipa. Dhe respekt për? Për shtetin e Kosovës. Bravo. Po ne bosh 180 o se dita që o rrugë lokale. Ajo kon temperatura o, o kriminal. Të ndryshin bës. Mos po ta me ta pijamit, me fluturue. Edhe kjerën e pas kisha ashtu veç krahët ju mungojnë. Çfarë kjo, benzinca, dizela? Kjo benzinc, edhe me rrymë. Me rrymë, do më onë ki me shpareta, me frigorifera, me bëlja, me këtë. Jo me plen është, hatër e që plak, kriminal. Që të resin unën, me një qu pesh, një qu. Me mërë të qafë shtetin. Ku më pëlqej që ajo në spot që aty me ty ajo zë shkonja. Kje kështu e sjellshme. Qysh dush ja bojmë. Do me nzonë kismet. Ti ja? Jo, baba jam. Normal që unë e të me arrestuar.